Klea, isha shumë e ndjeshme ndaj Erdit. Tentoj ta prekje, kërkoj një kontakt fizik. Tentoj, e preku, e përkëdheli. Ashtu e ndjeva. Dëshirë për ta prekur. Ashtu e ndjeva. Çfarë? Çfarë do të thotë për se kishte takimi juaj i parë? Po. Do çfarë do të thotë për ty kontakti fizik në takim të parë? Ke shumë të e ke të rëndësishme për të kuptuar çfarë? Jo, për unë kuptuar se ju të dy do bëni një reaksion, do të ndjesh diçka kur të ndodha, e vën sikletë atë apo jo? Kjo është më shumë, doja ta vija më shumë sikletë atë, por nga punë që thash të se gjithmonë zgjidhni këtë për të shpëtuar përgjegjësive. Jo, nuk ta quaj këtë përgjigje. Se di, ashtu e ndjeva, ashtu e bëra me Erdin, plus që unë kam pas edhe muhabet në backstage me Erdin, shumë mirë, kam muhabet e shumë mira me Erdin. Qa kam djerë kam bërë? Erdi, ti thua që përqafimet e tua duhet ti meritojnë. Klea ishte në kontakt të vazhdueshëm me ty, do të të frinte afër, e meriton të Klea përqafimin tëndë? Puna përqafimin nisi nga pozicionimi preferuar në shtratë, edhe thashë pozicioni që di ta bëj më mirë në shtratë është përqafoj. Se për tjerat nuk mund prononcohem dot dhe mbaj përgjegjësi vetëm për çfarë flas dhe e faktoj. Për tjerat shifën me kohën ato, nuk i di më ato. Domethënë për Klean është njësoj sikur të ketë fjetur me ty, nëse përqafohet me ty. T'ia tregoj atë çfarë di të bëj më mirë. Edhe normalisht burri këtë ka tregoj çfarë di të bëj mirë, jo vetëm ta flasi kot, di të kapet bëj kështu, ta. Edhe ja dhash përqafimin. Sepse atë ndjeva që dita bëjmë. Unë ndjeve thurë ke fjetur me Erdin? Jo, jo. Kështë lidhje fare. Një soj thurë të kishit kaluar në intimitet? Jo, jo, si është e ndjeja... Për shafimi është intim, faktikisht. Paktën për shafimet e mija. Do një erë dhe më shumë se një marrëdhënie seksuale. Po. Do një. Po, mund të jetë ky, atëherë tani besoj që çdo gjë ne e kemi më të qartë puzzle-in e Erdit. Falënderoj për këtë, sepse ti e ke rithën sërish, ke pasur 70 partnere seksuale dhe është më e besueshme nëse seksuale për ty është përqafimi, pra ti je ke përqafuar vajzën. Gjithaj kam përqafuar. Vetëm i ke përqafuar. I kam përqafuar, vetëm s'vetëm nuk e di. Dhe vetëm një marrëdhënie. Një marrëdhënie lidhje, po. Pse kjo zgjedhje? Çfarë tregon kjo për ty? Çapan ato që unë që nuk më lanë në vend për t'i dashuru. Unë i doja ato së ndeshën. Mos pëlqen që Erdi nuk i merr asgjë, nuk i merr gjërat seriozisht. Nuk në përgjigje nuk është okay. Po kam bërë seks me Erdi me 70-ta. Seks, po, troç. Për herë? Po, për herë. Edhe kjo s'është ta marrë seriozisht. Jo, jo, bëni serioz. Jam i virgjë. Ke pasur marrëdhënie? Dëgjoj, Erdi, kjo tregon diçka për ty. Pra, një djalë që ka pasur vetëm një marrëdhënie, të qëndrueshme. Të thashë se 70-ta, të 70-ta e kanë përshafuar. Ka eksperiencë. Erdi, lutem, tani bëu serioz. Ke pasur edhe 70 partnere seksuale. Po. Pse funksionon kështu ti? Pse ka qenë vështirë për ty të krijosh marrëdhënie të tjera? Në kërkim të çfarë je? Pra je në kërkim të një aventure dhe ato ke kërkuar dhe ato ke gjetur? Unë jam në kërkim të njoh dikë. Dhe duke u njoh, duke pa çfarë të përbashk tash mund të kemi. Gjatë kësaj periudhe njohje, dhe përbashkë këta jon mund të i kishte qenë një atraksion seksual dhe pse me shku dom, mos me realizu. Me që e kemi të dy. Janë përgjithsisht, shumë serios, janë nuk e di tani ç'a doni më serioz. Seksuale për një natë. Urdhëro? Janë përgjithsisht marrëdhënie seksuale për një natë, se me ç'po kuptoj ti ke një problem me përkushtimin. Po, edhe unë këtë mendoj. Ke problem, s'kam mundësi. Po, më gabon ju beson. Pra kanë qenë one night stands dhe thjesht kaq. Po nuk ka ecë më gjatë ç'a të bëj ose shiko tani, kur vjen seksi para dashurisë, harro dashuria meg, se tani nuk ka absolutizëm në marrëdhënie. Po unë si person nuk mund të dashuroj dikë që e... Që e çfarë? Që e përqafoj në takim parë. O? Qa më? Aha. Pra kanë që 70 vajza që kanë bërë seks me ty në takimin e parë. Pa jo takim parë gjitha, Megi. Megi, nuk po them takim parë gjitha. Nuk po them takim parë gjitha. Mirë. Arion, ndërkohë nëse kishe diçka? Unë mendoj që të dy kanë mangësinë të njëjtën drejtim dhe është vëmendja. A i është një djalë që shpesher në mënyrë instinktive i thotë shumë faleminderit që më komplimenton, shumë faleminderit që më vë në duke gjërat që unë kam të mira, që është përkushtimi, që është vëmendja, që është mënyra se si e bën të ndihet një vajzë. Dhe mendoj, a priori se mund të ketë pas 70, 707 apo 1, mendoj se është më e ndershme dhe më e sinqert nga ana e të dyve, që të pranojnë që po marrin atë për të cilën ka nevojë. Dhe ai si djalë s'ka nevojë pse të mburet apo të i berbolizoj marrëdhëniet e veta,
kur ajo vet është treguar shumë e sinqert dhe shumë e hapur dhe i ka thënë, unë marë dhe pëlqejt e ty vëmëndja, dhe ti, edhe pse nuk e the, në gjitha mini fjalit e tua që përdore për ta falenderuar, ishe jashtëzakonisht i egzaltuar, se ndoshta mund të ishte ere e parë për ty, që një vajz po të vinte në dukje gjëra që ti di që i ke. Dhe mua kjo gjë më pëlqen, por do të këshilloja nëse gjithmonë ma lejon, që po edhe ato që po të thot Zhaku, në lidhje me mos u mbur dhe meri seriozisht, sepse nuk e bën një burr, më pak burr, fakti që ka patur vetëm një lidhje në jetë. Po mirë, ajo sa i krenohet me këtë, patjetër le ta bëj, është lirë ta bëj. Mendoj se ai po luan me ne. Nuk besoj se kjo fjalë. Kjo nuk është lojë, kjo është disrespect. Kjo është mos respektosh hapësirën, kohën, individin, efortin. Nuk mendoj që është Zhaku. Kjo është mungesë respekti. Ti bën shaka. Në mënyrë se si shaka ja bën për të qeshur Arion. Nuk kupton Zhaku. Në mënyrë është demente Zhaku. Nuk arrim të kuptoj shaka. Isha unë iniciatorja që nuk arrim dot ta tregonte erdhi. Shakat e tua trafinuara. Ata doja thjesht ta përfundoja me këtë, lutem, sepse dua ta komplimentoj dhe t'i jap hapësirë dhe kamëshirë ta kuptoja këtë gjë. Këtë marrëdhënie, për shkak se të thuash që kam patur vetëm një marrëdhënie dhe ta pranosh dhe ta thuash publikisht, nuk është turp, vllai dashur. Ne në jetë nuk do të them që kemi patur 70 dhe jemi më shumë burra, apo kemi patur një marrëdhënie të qëndrueshme, e cila mundet edhe të na ketë bërë të vuajmë, nuk na bën më pak burra apo më pak të fortë, apo më pak dinjitet në shoqëri. Pastaj shkenca ka treguar që ata që mbajnë marrëdhënie të gjata piqen më shumë seksualisht, janë më të mirë në shtrat. Nuk është, mendoj që ka të bëjë me sa nuk është numri i kartës burrorin kjo që nuk e di, me nuk po them asgjë, nuk po prononcoj, nuk po them, nuk thash di vetë jashtë më mirë, sepse nuk ka inteligjencën emocionale të mjaftueshme për të menaxhuar veten e vet, emocionet e veta dhe mendimet e veta, dhe kjo vjen nga mungesa e eksperiencës edhe jetësore. Po edhe bëu pak serioz këtë situatë. Po, thotë Jacqueline Katari. Po, thotë Jacqueline Katari. Po, thotë Jacqueline Katari. Po, thotë Jacqueline Katari. E lëm të lojnë e fjalëve, se është e panevojshme dhe bëhet e lodhshme. Më dëgjo pak mua. Jam gjithmonë i vërtet. Mi pa kurë, atë argumentoj, thua që po. Tani nëse do ta besoj, kam pasur marrëdhënie seksuale me 70 veta, sa nga pëlqyra sjerë. Po. Sinqerisht, më provoni. Faktoj gjithçka. Është thjesht. Po, faktoj. Është thjesht mungesë, është edhe kjo është edhe ignorancë. A po si e di po, e di si duan ta faktosh? E di si duan. Po, thuj. Ke kaq shumë vajza këtu, nëse ti je i aft, që për këto vajza sigurosh takime. Do ti çosh në shtrat, që në takim të parë aty do themu s'paska gënjur. Unë e di çka, unë se besoj që e bën. Nuk e kam thënë që jam i aft, që në takim parë në shtrat. Jo, thashë mirë, jam në përqafime. Po, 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 ndaj të thashë kundërshton vetë vetë. Ka pasur 70 partnerë seksuale në mos njërën në këtë grup. Ndoshta s'do ke më fare marrëdhënie seksuale unë. Unë s'po them jam ndër. Ja, ti po të rishesh ti. Jo, nuk po të rishesh. Për çfarë kam thënë unë mbaj përgjegjësi deri në fund. Tënde ti ke mbaruar djalë që kundërshton vetveten. Okej, mirë, Klea, e zëm se ti do dalësh me Erdin. Ishte shumë e qartë, Klea. E zëm se ti Erdi të pëlqen. E shikon si avantazh faktin që ai ka pasur 70 partnere seksuale? S'ka lidhje fare. E shikon si paqëndrueshmëri të Erdit? Nëse ishte e vërtetë. Si të tijen për të krijuar një marrëdhënie. Siç e tha dhe Rioni, nëse ishte e vërtetë, nuk të shoh fare se llogaris fare atë pjesë. E beson apo jo? Deri diku. E beson. Si ka mundësi? Jo, nuk e beson, po e vjen keq ta thot tani. Prandaj e pyeti se nuk e beson. Edhe Zhaku më mirë se Klea se çfarë. E sa vet me gojën e saj, por ti nuk dëgjon se je i fokusuar te vetja. Ne apo ti çesh? Ta tha Klea. Sa po ta tha? Se. Po deri diku thash edhe unë, e kuptoj se 60-70. Nuk e beson. Nuk e beson. Nuk e beson. Duhet, jo. Deri ku e beson ti, Klea? 35. Deri tek ato vezët edhe tek ajo shtrydhja portokallit, o Erdi. Fix, ka të drejtë Zhaku, këtu ka të drejtë Zhaku. Ka të drejtë gjatë gjithkohës Zhaku, po ky se dëgjon dot. Jo gjatë gjithkohës. O Erdi, atë më shpjego pak vetë tjetër. Klea nuk të beson. Ja këtu e shoh që personi i parë që ti ke dalë takim nuk ka beson. E dyta, Redion nuk ka mikrofon dhe po folet edhe një herë tjetër. Sepse nuk më beson se kam parë Klean me atë sy un për shembull që mund të kem diçka kështu gjëra të tilla. Ah, atëre po thotë që s'të pëlqen o Klea. E kupton? Si? Se kam pa me bo seks me të un Klean. Klean ka marrë ta njoh dhe po e njoh dhe do ta njoh dhe do dalim po pra ndoshta. Po thua që nuk e ke praktikuar magjepsin tënd te kam lënë unë, jo se s'ke dashur ti tani. Jo, s'kisha se vojm, s'se kisha se qëllim ai. Okej, në rregull. E të respektova domethën, kupton? Mirë, me të që ka lënë kupton diçka, mendon se ka dashur.
të ka ta ka ishte shumë herët për të pasur kështu gjëra. Ta ka lypur. Jo, nuk ma ka lypur. Jo. Jo. Po pse atë pse e thua këtë? Po vetëm po jep mburrje vetes. Jo, mos po mburrë. Sepse po vlerëson kjo për momentin. Mburrje është pra mburrje. Nuk kam atë lloj interesi për ty. A mund ti thuash që shanse do shohësh mua? Nuk kam ashtu lloj interesi për ty. Mfal, ajo të vjen, të josh, të prek, të ledhatohet, mbështetet e ty dhe ti thua, unë s'kam interes për ty në atë kuptim, në kuptimin që dua të të njohë në mënyrë shoqërore, po seksuale, si ky djali, erdhi ti ky djali, ti ky djali, ti ky djali, që çdo vajzë e paske takuar, paske çuar në shtrat. Nuk ke këtë interes tek Klea kur e shikon dhe ti gjithë ajo. Ku kuptojmë që erdhi kundërshton veten. Po kur e kupton, kur e ngan veti në qëllim, kur e njohë Klean, ti që kuptove që i lëm të mohabetet e po veti hapet më shpejt. Respekt edhe një herë. Okej, okej, okej. Po përmendet dhe ju përgjigjem tani. Ke thënë që ti seksin e ke shumë të lidhur me ndjenjën. Dhe ti gjithmonë kur bën seks, e ke të rëndësishme që të ndjesh për personin. E ke aplikuar këtë në këto 10 marrëdhëniet tua seksuale? Në disa. Po si ke funksionuar të tjerat apo nuk ka funksionuar? Ishte thjesht testosteron. Po s'ka kuptim sërish. Po po mërë se kam sy, Omegi, ka kuptim shumë, se shef një femër të zhveshur. Po nëse është ndjenja ka që rëndësishme, atë ti nuk duhet ta finalizosh procesin. Po më thua që nuk i ke finalizuar këto procesa. E a di, e pas kë shumë zamra në modhe, për krejt që ato femna. Oke, që e mirë është, falim derit. Pas kë bëhë ndërë. E kam vërtej zemën e A më erdhe. Po kuptoj ku ka gabuar ky djalë. Nuk e kuptoj asun çfarë po bëj gabim. Nuk e gabimën ajo po fjalën që thotë ja kuptoj me fjalën që thotë pastaj. Nëse ka gënjur, ka gënjur për vetën e vet, nëse ka hiperbolizuar, ka hiperbolizuar për vetën e vet. Ka gënjur, më jo nëse ka gënjur. Kur ai thotë vajze, nuk të shoh vetëm për sferën seksuale, sepse ju a tha, të gjitha, ore në gjunë e një mashkull, ja i ka, në kushtet caktuara me gjitha ju do bëja dashuri. Gjitha ta atrakcion fizik për gjitha, por më jep mundësi, por jo më rëdhë, kjo i ndano Arion i vej në kandar, për të tjerat ka atrakcion. Për gjitha kam atrakcion fizik. Ah, sorry, do shtë ta ka marrë të shprat të u që shiko, ti pasi alamet këshu, si thuti. Ah, pse vetëm gojarisht e shprehim atraksionin. Redion, më thuaj pak Redion, cili është shqetësimi i tij? Jo, unë se besoj të asgjë që thot. Njerë thot 60, njerë thot jo, unë kam pasur vetëm 10, unë t'i faktoj. Pa, që dhe ti në korë, që dhe unë të tua si besoj? Të gjithë të gjërë ati këtë 60 e 70 akoma o kape. 3, 2, mi intereson mua se beson ti mu, se thash për mu, thash për mu, në thash këshu, për jo t'ash i 60, 70. Në pa që dhe ti mërë? Ky, në asile dhe kupona, ky tha, i faktoj unë, tha. Po që të shimi ke? Po se gjinjen. Atëherë cila është e vërteta? S'ka eksperiencë, po le ta pranoj s'ka eksperiencë. Jo se un kam eksperiencë, un. Po le të mos vjen ke patur. Vjen ke patur. Ja bën gropën vetes. Po më jo çti dhe ka. Se a bëra gropën mos çti ka, po un e di çfarë jam. Që të bësh 60 herë dashuri në gjithë partnerë. Nuk do të thënë që ke patur 60 partnere të ndryshme. Bravo. Më falë, së të gjemë. Te ka pasur partnere, pra, në asnjë nuk e beson. Partnere, ato si ka pasur partnere, kjo... Edhe ato të seksualit si beson njëri, ore. Sjell kuponin, se kjo i fakton. Partnere, ore, si po ato s'flisin, mund të kënë që me mejtë, se kjo njeri ka takuar. Dhe jemi dhe unë dhe ti që po japim vëmëndje, me ato që a i thot, bravo i qofte, mori një pjesë të mërë të emisionit, bravo. Zdi të vlasë me femna. Mesazhet ja dha, po po merret me ne budallën, që mri merremi me çfarë thot ai. Po mesazhet e dhura, po gjinjen më mashtron, prandaj po vjenin natë. Tani po bën një hap pas, se sot orë kush pëlqen. Po bën një hap pas, se prap një ditë respekt, një ditë pëlqim kam për Klean unë. Po po po, ai ka jo për ty më erdhi dhe copoen. Po ti merdi, jo ti. Se më duke pak i ftohtë, sikur fillove të tërhiqesh, nga se ke frikë. Po nuk kisha qëllim që të kisha afrimitet fizik me atë nga gjosa. Nuk po flasim për seksin more erdhi, po flas ti marrëdhënie me. Po e lidhe një herë me ndjenjën se këtë, për këtë po më vjenin natë, se çdo gjë lidhe njërë me ndjenja, që anë ndjenu? Jemi ty që i lidhë me ndjenja të më Redion, të lutem. Ok, jo morë vesh, ti do të lidhë shdo gjë me ndjenjën. Edhe ti kur dalish në takim me gocat, po lidhët edhe me ndjenjat normale, me qatë a lidhim? Po, edhe ti me ndjenjat e lidhë. Po pëse po stëftoj? Po pëse stëftoj në Redion në takim? Urdo? Pëse stëftoj në takim? Po do mftojnë më, do vi momenti do mftojnë, do i dali fytyra cilët nuk janë real, do mftojnë. Normale. Ja, ky. Do të thënë ti do jesh plani B. Ti do jesh plani B.
Jo, mos ka lidhje plani B. Po, në momentin që çapo bën ato plani B. Të gjitha mundësitë e tjera do kthehen te Gradioni, këtë po më thuatë. Kur të provojnë çunat e tjerë, do të thonë që si funksionon ajo. Po jo, do të provojmë, do i shohim fytyrën se çapo provojnë. Në fytyra është relative, ti mendon që të shohësh fytyrën, ato do të njohin. Albin po e provuan, me Ketrinën po e provuan, ajo ishte provë. Si ke dalë? Kërcyem vetëm të gjithë jemi plani B, si shaqi. Shalqia e femrat si meshk. Po shalq se po i bie saman. Çka? O, shikoj çuna, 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 çuna. Çuna çka po ndodh? Vazhdon vaj saman. Shikoni pak Ketrinën dhe Gertën. Kam 2 orë që po e shikoj ato dy. O, pse 2 orë keni ashtu? Fakt nuk është nice nice. Na i qëmë mollë, të e vesh nga të jamojt në recitës të ture. O, Ketrina, po pse? Ja, ne kemi dhe këta dy. Po ju mërzisin këta? Po është mërzitë në spërë. Se kjo në shëllim, se kjo... Jo, nga bëllina, shumë të kesh me njënë e shqitë, thanë. Hmm? Nga bëllë shumë të kesh. Jo, shkuar si e se. Që të me thome këtë dore, këtëri që e ke ka pasaj. Qysh? Që të me thome këtë dore që e ke ka. Gjithë shka. Unë të doja shumë, të doja shumë të shikoja në një takim ose të izoluar diku, Ketrinën, Gertën dhe Aldon dhe Gentën. Të katërt bashk? Po, të katërt bashk. Dy të ngrirë dhe dy të shkrirë. Jam i bindur që nuk do ishin shumë të ngrirë. Ose mund ta bëjmë edhe tani, ha? Kam mendoj. Okej, prisni konfirmim nga regjia, nëse bëhet. Nëse bëte, ka takimin. Atëherë dëgjoj, më njoftojnë për diçka tjetër. Po, do të kemi një takim tani në studio dhe do jetë mes Ketrinës, Ketrina Gerta dhe një djalë tjetër që do ta zgjidhni ju. Emo ik. Nuk kanë frikë më zgjedh. Albin Basta? Se shka që vështirë? Se janë dy. Po, më bëri mendje. Po, okay, keni kohën tuaj për të menduar, po. Jo, tani, ndërkohë ne do presim sa ta mendonë. Shkri. Hajde këtë. Gerta zhvesur si Jessica Rabbit sot se kontrolloi kush ishte Jessica. Edhe po shkon kuqe. Shuna, kush nga ju po pret thell thell që vetëm ngri dorën dhe pa folur, që ato mos të ndikohen. Kush nga ju po e pret një takim tresha? Albi sigurisht, Joni sigurisht, pa tjerët asnjëri. Mund të pres shumë po pesën, si ja ka mos kujt pesën. Gota vendoset natyra. Bëni pak interesante dhe për ne zgjidhni dikë që na pëlqen dhe ne. Me ju pëlqen juve. Po. Mua. Edhe që unë ka sëlmu mu parësit me në fjallë shumë palidhje me zgjedhëm Ardin. Aldon. Ardin. Ardin. Pse mua? Për të të vënë në sigletë. A ke frikti, ullu? Do më vini në sigletë mua. Okej, okay, atëre ka zgjedhur Ketrina dhe Gerta, të dyja vajzat, do të bëjnë një takim tani në studio me Ardin. Ardi që ka qenë i përsekutuar në këtë program që është prej fillimit, numëron vetëm një takim jashtë studios, është i debatueshëm roli i tij në këtë studio për para gocave, sot ka më të mirën e të dyja botëve. Shkonit e këndi takimit, i shikojmë që pozicionohen të këvëndet e veta. Shumë e çuditshme që Ketrina dhe Gerta zgjodhën Ardin. Pse ishte kjo? Ka një vajzë nga Shkodra, një vajzë nga Kosova me një djalë nga Vlora. Ja, këtë se kuptoj. Ekstreme, ekstreme. Janë ekstreme. Janë tre ekstreme.